fare. Unë jam regjistruar te Miss Londra 4 herë dhe 4 herë nuk kam shkuar. Edhe madje kur kam shkuar kësaj radhe, ajo organizatorja më priti dhe më tha, Francesca, ti je? Po unë jam. Moj vajsta, kam gjithë të vite që të pres ty. Gjdo 2 vite më vjen aplikimi jote dhe ti asi erë nuk vjen. Sa lumë të jam që ka ardhur. Edhe unë që isha këshu like, oh, valim derit. Edhe realisht kishte gjithë kohës që sa e që më vinte aplikimi, kishte shpres që unë do shkoj dhe unë gjithmonë në momentin e fundit thoi, unë nuk shkoj. Edhe kësaj radhe shkova dhe nuk i tregova asë njeri ju që do shkoj. Dhe rëmbeve, 5 çmime nga 8 çmime që akordoheshin për vajzat. Cilat ishin çmimet që ti rëmbeve? Ishte Miss Intervista, Miss vota publike, dhe më dhe në gjithë njerëzit që ishin aty. Ishin në sal, ato që ishin në sal? Po, tëftuarit në sal, ca familjar, pjesa tjetër, ishin, se ishin shumë pak familjar që mund të vinin në event, pjesa tjetër ishin miset që kishin fituar në konkurset e tjera, dhe tëftuarit special që ishin fituar në ata natë. Isha Miss Social Media, që dhe më dhe në kam marrë sa më shumë like sa komente në Instagram dhe në rrjetet sociale. Miss Intervista, që para finales, të më thënë gjatë ditës para finales, ne kemi bërë intervista me jurin dhe kemi prezentuar një portofol me gjithë dalje tona dhe mundimet e tona që kemi bërë kundrejt çmimit të madh. Kishim vetëm 5 minuta kohë që të shpjegonim një portofol me 30 faqe, që nuk janë as pak fare kohë. Edhe unë që po prisja momentin që të vinte radha ime, gocët e tjerë u fusnin, dilin e thonë, yes, intervista më e bukur që kam bërë një vend time, e mora, edhe unë që, okej, kjo shumë konfidente, kjo me siguri e fitoja, si ishin shumë konfidente dhe thashe, e mori, kjo, kjo e fitovi, kjo që ka super, shumë konfidente. Edhe kur u futo aty, thashe, okej, unë po e bëj, po shkoj shumë relax aty, se nuk e kam të marrë me këtë çmim, se ato tjerë ishin shumë të mira, shumë të përgatitur. Ta kim shumë eksperiencë. E, pse jo? Shkova aty dhe shumë natyrshëm, po flisja i shpregova në atë pak fare ko që kisha, shpjegova gjitha ato gjëra që kisha për të thënë, madje mund të flisja më shumë, po mundova sa do me thënë ato piket kryesore, dhe në fund fitova çmimin për këtë. Kështu që fitova edhe çmimin. Nuk e prisja dhe fitova. Si është, ma thuaj pak se kam shumë dëshirë ta di, të jesh më e bukra e Londrës. Akoma nuk e kam pranuar, unë nuk e di, më duket, edhe fakti që jam këtu, më duket si një ëndër, akoma nuk e di, jam shumë e lumtur. Kështu që kur zjohesh në mëngjes,